Me këshy mi ble. A me ble shqipe dy normal, a me ble një kështu? Një me kësibe. Vesh pak bre, këshy cyber. Vesh pak mos po muj rastësisht me qet një me candy. Në pak çfarë ka, blood rot, më do këtë është. Ki blood roti. Jo, cursed. Dragon Cannelloni. Pella vetëm s'ka taco, se takoj ta nonën. Është taco mos. A o familjen? A taco të nonës, shqipe, më falni veç pak. A ka vlo. Cursed, dhe me thonë, pa kur gjo, a? Shqipe, a ja vlen me marr cursed? Candy. O bro, cilën me blej, a candy a cursed? A candy a cursed? Tolan, mos merr naj gjo me crab ose me taco ose me sombrero. Se janë pa lidhe. Jo. A me taco, a me cursed? A me. Prit be, ta bëj pollin, pëse vesh që shtu në muj muratu me juve, shipe. Cili drag ma i mirë?